Një 15 vjeçar ka humbur jetën në Durrës gjatë rreshjeve të mbrëmshme. Ngjarja e rënd ka ndodhur në lagjen 16 të qytetit në orët e vona të natës, ku viktima, pasi ka qenë duke kaluar, ka rënë në kontakt me energjinë elektrike në një kabull nëntokësor të paizoluar mirë. Sasia e ujërave ka qenë e madhe, sipas dëshmitarëve në ngjarje, të cilët nuk kishin mundur ta ndihmonin viktimën, pasi edhe uji ishte me ngarkesë elektrike. Sipas tyre, ata kanë njoftuar policinë, kanë njoftuar zërfiksit dhe operatorin e shpërndarjes së energjisë elektrike për ngjarjen, duke kërkuar të ndërpritet energjia, por veprimet për shkak edhe të kohës së keqe kanë qenë të vonuara. Banorët akuzojnë shtetin për lejimin e cilësisë së dobët të punimeve, duke futur kablo elektrik në tuba metalik, por së paku duheshin vendosur në tuba plastik sipas normave teknologjike të hidroizolimit të kablove nëntokësor. Ajo ishi pakujdesi elektrikut, që nuk i kontrollon. Edhe ku ma pretë mëndje mos e shka, u janë fukara, shkoj në punë t'ive në haltim. Ja, ishtë një gjë, do me thënë, jash zakonshme, ishtë një gjë pa kujdesi, e shdo loj një njëri që varen kurenti. Ishim të më vendin gjarënja dhe aji kabli i shives, ta shikoj e sa si përfaqe ka, që nuk lejot mënyrë teknike që të bot me tub hekri, duhet tub plastik, edhe i që e ka bot shqit sëntim, edhe shteti, policia që erdi dhe ambulanca nuk e prekte njëri. Unë dhe një person tjetër që mund tjetë të rrët, ja i quni atje, e bluzë bardhe, e prekshim dhe në kapte korendi. Afer nështë nuk në prekte korendi, atje në prekte korendi dhe ato nuk afrun farë të jepë asë njëmë shpit, asë policia, asë ambulanca. Ishim në thjeshtë qytetarë që jemi këtu. Lajmu më zjarë fiksin, e zjarë fiksin e karë në orën 10 e sa, masë i ne këshim zjarë kufomen, e këshim largu nga vendi gjarës, ka zjarë fiksja. Nuk ishim një shkopë, ose një gjotë që të largonim nga korendi, ishte një të me korendin, edhe nuk u afro dhe njëri. Policia boshin si sirë, nga shikonin ne, rrishën mërë në fugën policijës, nuk doli njëri që të jepë një me shpjeta tjë fëmijës 15 vjeçari. Me mu shën sëtë me latë, kër e kam pa, duke përpjek, aty në ujë nuk ishe që të bosha. Pa frosha me kam kapta dhe mu korendi. Dhe aty nuk afrota njëri. Shive, shikoni që ka bo bashkia, që tubi ka vënë. Apo ingjinieri që ka bo këtë, ajtë të majë përgjësi për atë fëmijë 15 vjeçari. Që i thonë një dritësiu kështë i jati vetë dhe e la mes katar rrugëve. Për një puset që s'ka, një kanalizim ose i gjohë.